Shikues të nderuar, ju përshëndes, jemi në minutat e ditarit informativ në RTS Gjirokastra, ku ndër të tjera sot, po të keni mundësinë të ndiqni. Ministri e Arsimit Mirela Kumbaro uroi mësuesit me rastin e ditës së mësuesit, duke shprehur mirënjohje për përkushtimin, durimin dhe dashurinë që ata tregojnë çdo ditë ndaj brezit të ri. Vlerësim për përkushtimin dhe punën e palodhur të mësuesve të Gjirokastrës dhe Libohovës u përcoll përmes mesazheve dhe interpretimeve artistike në aktivitetin Gjurmët e Dijes, organizuar nga Zyra Vendore e Arsimit Gjirokastër Libohov me rastin e ditës së mësuesit. Pas më shumë se 2 muajsh izolim, banorët e Labovës së Madhe dhe të Vogël kanë tashmë një rrugë të hapur për të lëvizur. Ndërhyrja e batalionit të Gjenjos dhe mjeteve të bashkisë ka bërë të mundur hapjen e një aksi të ri rrugor, duke rikthyer qarkullimin e mjeteve dhe duke lehtësuar përditshmërinë e banorëve të zonës. Në zyrat vendore të Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive në Sarandë janë regjistruar mbi 1500 punkërkues. Ata janë orientuar drejt bizneseve private dhe praktikave profesionale, pal bashkëpunimit të ngushtë mes zyrës dhe biznesit lokal. Ju njohim tani më gjerësisht. Ministri e Arsimit Mirela Kumbaro uroi mësuesit me rastin e ditës së mësuesit, duke shprehur mirënjohje për përkushtimin, durimin dhe dashurinë që ata tregojnë çdo ditë ndaj brezit të ri. Në mesazhin e saj ajo theksoi se arsimi është jo vetëm një profesion, por një mision që mbetet gjatë gjithë jetës dhe që përcillet ndër breza përmes shembullit të mësuesve. Ndjeki mesazhin e ministres Kumbaro. Të dashur mësues, këtë vit detyra ma kërkon t'ju drejtojmë si ministre. Po zemra më shtyn t'ju flas si një prej jush, sepse arsimi është një profesion që vërtet ushtrohet deri në një farë moshe, por realisht mbetet një mision që të shoqëron gjatë gjithë jetës dhe modeli i secilit përcillet ndër breza. Më vjen mirë që ky shtatmarsi u gjen më të vlerësuar, me pagat rritura, fal edhe një tjetër rritje që ka nisur nga janari, edhe me disa nga ngërçet ligjore të zgjidhura për mësuesit e diplomuar para vitit 2017. Ama me përpjekje të vazhdueshme për të përmirësuar gjithmonë mjediset ku ju punoni, sepse duam të mbështesim dhe të lehtësojmë punën tuaj. E gjejmë mbi të gjitha njëri tjetrin me të njëjtin përkushtim, me të njëjtën përgjegjësi të madhe që mbart profesionin mësuesit. Një përgjegjësi që zyrtarisht mund të mbyllet në orën 2 ose 3 pas ditës, por në të vërtetë vazhdon moralisht gjatë gjithë ditës, 24 orë në 24. Ne e dim se në një kohë ku teknologjia shpesh konkuron vëmendjen dhe durimin e nxënësve, nuk është e lehtë të jesh mësues, por roli juaj bëhet edhe më i rëndësishëm, sepse orientoni brezat e rinj drejt dijes, mendimin kritik dhe vlerave që ndërtojnë një shoqëri më të mirë. E pra në këtë ditë rëndësishme për arsimin shqiptar, dua t'ju shpreh mirënjohjen më të sinqertë për punën tuaj të palodhur, për durimin, për dashurinë dhe për besimin që jepni çdo ditë të rinjve. Një falënderim të veçantë e kam këtë vit për mësuesit e rinj. Për ata që kanë lindur pas viteve 90 dhe që në një botë plot mundësi e zgjedhje të tjera profesionale, kanë vendosur të zgjedhin pikërisht mësuesin. T'ju kemi ju në shkolla, është një shenjë shprehëse për arsimin shqiptar, sepse sillni energji të reja, ide të reja dhe një mënyrë të re komunikimi me brezin e nxënësve që po rritet sot. Gëzuar 7 marsin, ditën e mësuesit, ditën tonë. Faleminderit për gjithçka që bëni për fëmijët tanë dhe për të ardhmen e Shqipërisë. Ju paçim të palodhur, me shpirtin e syt plot dritë e me pasion të pashtershëm. Dhe siç themi ne nga Gjirokastra, ju paça me gjithë zemër, juaja. Në ditën e mësuesit, kryetari i Bashkisë së Gjirokastrës Flamur Golemi ka zgjedhur një mënyrë të veçantë për të përcjellur urimin e tij për mësuesit. Përmes një video mesazhi të publikuar në rrjetet sociale, ai ka ndarë urimet e fëmijëve të kopshteve dhe nxënësve të shkollave të qytetit. Në video shfaqen fëmijë dhe nxënës që përcjellin mesazhe falënderimi dhe mirënjohje për mësuesit e tyre, duke theksuar rolin e rëndësishëm që ata kanë edukimin dhe formimin e brezave të rinj. Ndjekim video mesazhin e kryebashkiakut Golemi. Unë dua të bëhem doktor. Unë dua të bëhem një futbollist. Unë dua të bëhem një policë. Unë dua të bëhem një arkitekt. Faleminderit, gëzuar 7 marsi mësues. Si Socrate si Pluto, che ci devi
Edukim, përkushtim, dije, qafim, gëzim, respekt, durim, gëzim, faleminderit, dashuri, kënaqësi, familje. Mësuese, ju duam shumë. Vlerësimi për përkushtimin dhe punën e palodhur të mësuesve të Gjirokastrës dhe Libohovës u përcoll përmes mesazheve dhe interpretimeve artistike në aktivitetin Gjurmët e Dijes, organizuar nga Zyra Vendore e Arsimit Gjirokastër Libohov me rastin e ditës së mësuesit. Në aktivitet mori pjesë edhe Ministre e Arsimit Mirela Kumbaro, e cila në fjalën e saj theksoi rëndësinë e figurës së mësuesit në formimin dhe zhvillimin e shoqërisë. Faleminderit për punën tuaj të palodhur, për kushtimin për të çuar arsimin Gjirokastrit përpara. Mirënjohje jo vetëm për kontributin ndër vite, por edhe për ata të rinj që zgjedhin mësuesin si profesionin e tyre për të edukuar breza. Ishin këto mesazhe që u përcollën në Gjurmët e Dijes në këtë 7 mars nga Zyra Vendore Arsimore Gjirokastër Libohov. Ju faleminderit për kontributin dhe për bashkëpunimin dhe uroj që të ecni në vazhdimin e traditës së arsimit Gjirokastrit, sepse Gjirokastra jon, Libohova jon ka traditë shumë të madhe dhe të mbash peshën e arsimit në Gjirokastër dhe në Libohov është vërtet një sfidë. Po është një sfidë e bukur sepse unë kam miq të mirë, unë kam kolegë të mirë dhe ne jemi të gjithë për një qëllim, për ta çuar më para arsimin. Ministri i Arsimit Mirela Kumbaro zgjodhi Gjirokastrën për të përcjell urimin dhe mirënjohjen e saj për të gjithë mësuesit, që me përkushtim dhe punën e palodhur edukojnë breza të tërë. Ministrja Kumbaro gjithashtu vlerësoi shkollën artistike Peimi Ibrahimi, mësuesit dhe nxënësit që çojnë përpara këtë shkollë artistike. Sinqerisht nuk mjaftojnë fjalët, edhe nuk do na mjaftojnë as 365 ditët e vitit edhe të gjitha viteve për të shprehur mirënjohjen për të gjithë ata që në kohra shumë më të vështira se sa sot kanë mbajtur traditën e arsimit në Gjirokastër, dhe unë kur them Gjirokastër nuk e kam fjalën vetëm për qytetin e Gjirokastrës, po e kam fjalën për të gjithë këtë pellgun arsimdashës të qarkut tonë, nga Dropulli në Krahës, nga Mezhgorani në Përmet, nga Frashëri në Lazarat, nga Libohova në Kurvelesh, kudo ku është mbjell qoftë edhe një pikë, një fjalë, një ëndër dhe një shpresë, që sot bën atë që quhet trashëginia e jashtëzakonshme e arsimit këtu në Gjirokastër. Shumë faleminderit që na keni lënë themelet e forta të arsimit dhe të çfarë do të thënë mësues, të çfarë do të thënë të kesh këtë mision të jashtëzakonshëm që mban në radhë të parë jo thjesht profesionin, por pasionin. Ka shumë zanate dhe profesione që nuk bëhen dot pa pasion, po ky mësuesit nuk mundet të bëhet i mirë nëse nuk na rre zemra brenda. Prandaj sinqerisht mirënjohje pafund. Sot unë dua të shpreh mirënjohje për të rinjt mësues, për mësuesit e rinj. Ata që kanë lindur në vitet e 10 dhe që vitet 90, 2000, 2010 dhe sot ju kanë krijuar shumë më tepër mundësira zgjedhjeje se sa brezin ton që e zgjodhëm të profesion në një tjetër epokë. Dhe midis atyre qindra mundësive për të zgjedhur të tjera profesione, të tjera shanse mirë, të zgjedhësh pikërisht në këtë kohë mundësish profesionin e mësuesit është sinqerisht ju jam thellësisht mirënjohëse sepse ju të rinjt, ju mësuesit e rinj na jepni sot mundësinë të besojnë që dhe të ardhmen e fëmijëve dhe të shkollës dhe të arsimit e kemi të sigurt. Prefektja e Qarkut Albana Hasanaj vuri në dukje rolin e mësuesit, jo vetëm ata që vazhdojnë të kontribojnë, por edhe ata mësues veteran që edukuan dhe nxorën breza të tërë profesionistësh, që sot japin kontributin e tyre në fusha të ndryshme të jetës. Në fakt e dua shumë të datë. E dua shumë jo se është fest edhe ne festojmë, po e dua për faktin që gjithë shoqëria ndalet edhe përcjell ato urime që ndoshta urime dhe vlerësime që ndoshta
vrulli i përditshmërisë nuk i lejon t'i thotë aq sa ju në fakt e meritoni. Duke qenë një prej jush e di shumë mirë çdo të thotë që të mbyllësh atë derën e klasës, edhe jashtë asaj dere të lësh gjithë hallet, shqetësimet, gëzimet dhe të shkrihesh me ata fëmijë duke u bërë mësuesi, infermieri, psikologu dhe këtë e bëni vetëm ju. Dhe pikërisht për këtë ju falenderoj nga zemra për çfarë jeni dhe çfarë bëni për brezin e ri. Edhe pa dyshim një urim shumë të madh dhe në zemër e kam për të gjithë mësuesit pensionistë, cilët vërtet kanë mbyllur një kapitull të punës së tyre, por jo gjurmët që kanë lënë në shoqëri. Dita e 7 marsit është shoqëruar me një sër aktivitetesh në të gjitha shkollat e arsimit parauniversitar në qarkun e Gjirokastrës, ku në qendër ka qenë figura e mësuesit, që me punën e palodhur edukon dhe mëson breza të tërë. Pas më shumë se 2 muajsh izolim, banorët e Labovës së Madhe dhe të Vogël kanë tashmë një rrugë të hapur për të lëvizur. Ndërhyrja e batalionit të Gjenjos dhe mjeteve të bashkisë ka bërë të mundur hapjen e një aksi të ri rrugor, duke rikthyer qarkullimin e mjeteve dhe duke lehtësuar përditshmërinë e banorëve të zonës. Tashmë fshatrat Labove Madhe dhe Labove Vogël janë bërë të aksesueshme fal ndërhyrjes së batalionit Gjenjo dhe mjeteve të bashkisë. Gjatë ndërhyrjes u bë hapja një rruge të re, e cila mund të son qarkullimin e banorëve dhe mjeteve drejt këtyre fshatrave. Kjo ndërhyrje rikthen lëvizjen dhe lehtësimin e përditshëm të banorëve të zonës. Shumë mirë është bërë, mjafton kështu, po është 100 metro rrugë aty që po su për me beton nuk vi makina lartë. Ajo ishte gjë me mirë që të paktën ikën makinat, po të shtrohet dhe ajo me beton, do të dalin dhe makinat këtu. Që të këthesa që këthesh për kështu, nderi të përroj, është e vleshme. Na përroj, dhe nderi të dere vërës, do të shtrohet me beton. Rruga është shumë e mirë, është shumë e mirë. Na vjen ndim të gjithëve. Nuk kishim kur të mirë ushqime të tëra, nuk kishim kur të mirë. Tani jemi të kënaqur që na hapë rrugën. Sipas teknikut të batalionit Gjenjo, Muhamet Guza, kjo ndërhyrje në këtë aks rrugor ishte i domosdoshëm për të rikthyer sa më shpejt qarkullimin në këtë zonë. Vështësitë në hapjen e këtij aksi ishin kryesisht tek provi ku ne jemi aktualisht, për arsye sepse ishte një lartësi për rreth 5 metra që duhej vendosur tumbina për kalimin e ujit dhe mbushje me material çaku. Ky bypass në këtë segment rrugor është afërsisht rreth 1.2 kilometra. Aktualisht ky është i kalueshëm nga gjithë llojet e mjeteve, nga mjetet e vogla, përkombësore dhe mjetet e rënda. Në këtë segment rrugor është punuar në fillim për hapjen e trases, pastaj është bërë mbushja me çakull të trash, në fund është shtresa e fundit me çakull të imët. Kjo rrugë nisur nga tereni ku është realizuar është plotësisht e qëndrueshme dhe me siguri të plot për kalimin e mjeteve. Vetëm pas 2 muajsh izolim për shkak të dëmtimit të rrugës që lidhte Labovën e Madhe me Labovën e Vogël, tashmë është bërë i mundur kalimi i mjeteve. Ndërkohë, pritet që në ditët në vijim të ketë edhe një ndërhyrje tjetër me mjetet e bashkisë në një pjesë të këtij aksi, ku ende paraqiten vështirësi në qarkullim. Në zyrat vendore të Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive në Sarandë janë regjistruar mbi 1500 punëkërkues. Ata janë orientuar drejt bizneseve private dhe praktikave profesionale, fal bashkëpunimit të ngushtë me zyrës dhe biznesit lokal. Vetëm vitin e kaluar, mbi 1000 persona janë punësuar në qytet përmes këtij programi. Në zyrat vendore të Agjencisë Kombëtare të Punësimit dhe Aftësive në Sarandë aktualisht janë të regjistruar mbi 1500 punëkërkues. Ky numër tregon një interes të lartë për të gjetur mundësi punësimi në qytet dhe rrethinat e tij. Sipas përgjegjëses së zyrës Anis Açuçi, këta persona janë orientuar jo vetëm drejt bizneseve private, por edhe drejt praktikave profesionale, ku mund të fitojnë përvojë të vlefshme për tregun e punës. Në zyrë të punës, si përkërkues, kemi rreth mbi 1500 përkërkues. Disa janë në status si përkërkues, disa në status si përkërkues të papunë.
Kryesisht i kemi ndërmjetësuar në bizneset private, po dhe publike disa nëpërmjet praktikave profesionale e programeve tona të punësimit në fushën e hotelerisë. Në përgjithësi neve jemi shumë të afërt me biznesin. Biznesi vet mund të shpalli vende të lira të punës me portalit ton, puna.gov.al, po dhe ne nga zyra e punës, nëpërmjet biznesit i hapim vende të lira të punës me aftësitë që kërkon biznesi, pagën që kërkon për një punëkërkues dhe punëkërkuesit bëhet më e thjeshtë ndërmjetësimi, duke ditur aftësitë, pagën, orët e punës, na i lehtësojnë më shumë bizneset punën tonë. Zyra e punësimit ka një bashkëpunim të ngushtë me biznesin lokal për të mundësuar punësimin e këtyre personave. Ky bashkëpunim synon të rrisë shanset e punëkërkuesve për të gjetur vende të përshtatshme. Ne kemi arritur në vitin që lan pas, në 2025, mbi 650 të punësuar nëpërmjet ndërmjetësimit. Diku te mbi 50 kemi pasur programe për shtesë vulnerabël, punë në komunitet, kemi arritur të punësojmë nëpërmjet praktikave profesionale, diku te 1000 ka qenë të punësueshëm për vitin që lan pas. Vetëm gjatë vitit të kaluar mbi 1000 persona nga Saranda janë punësuar përmes këtij programi. Rezultatet tregojnë efektivitetin e ndërmarrjeve të zyrës në lidhjen e kërkesës së biznesit me ofertën e punëkërkuesve. Rritja e numrit të turistëve që eksplorojnë zonat malore ka sjellë edhe më shumë raste emergjente në terene të vështira. Për të rritur përgatitjen dhe bashkëpunimin me strukturave që ndërhyjnë në situata të tilla, në Gjirokastër zhvillua një trajnim për kërkim shpëtimin malor me pjesëmarrjen e efektivëve zjarfikës nga zona të ndryshme të qarkut. Rritja e numrit të turistëve që eksplorojnë zonat malore ka sjellë edhe më shumë raste emergjente në terene të vështira. Për të përballuar situata të tilla dhe për të rritur nivelin e përgatitjes së ekipeve të shpëtimit, në Gjirokastër u zhvillua një trajnim për kërkim shpëtimet malore. Në këtë aktivitet morën pjesë efektiv të mbrojtjes ndaj zjarrit dhe shpëtimit, përfaqësues të Bashkisë Gjirokastër dhe antar të grupeve të kërkim shpëtimit nga zona të ndryshme të qarkut. Do jenë 5 trajnime në total, cilat do t'i shërbejnë aftësimit të antarëve të kërkim shpëtimit të Gjirokastrës, Këllëcyrës dhe Përmetit, për të qenë të aftë të bëjnë ndërhyrje të sigurta në rast nevoje nga ky shërbim. Dhe sot do merremi me teknikat dhe kalime traversale dhe horizontale në terrene shkëmbore, por që mund të bëhen pa problem edhe në terrene siç jemi këtu në palestër, mund të stimulohen e njëjta gjë. Me kalimin e kohës, tek i treti, tek i katërt, tek i pestë, pretendojmë që të gjithë antarët, siç e thash më parë, të jenë të aftë dhe të bëjnë ndërhyrje të sigurta, duke siguruar në radhë para veten e vet, pastaj duke siguruar dhe duke i dhënë një shpresë atij personit që mund të ketë nevojë. Gjatë trajnimit, pjesëmarrësit u njohën me pajisjet e specializuara dhe mënyrën e përdorimit të tyre, si dhe teknikat e lidhjeve, ngjitjes dhe zbritjes në terene të vështira. Ky grup është krijuar përsaj se duke parë kërkesën më të madhe të turistëve në zonat malore, dhe njëkohësisht ka probleme të ndryshme në moment të një evakuimi të një personit, grupi kërkim shpëtimit malor në zonën e Gjirokastrës, dhe këtu jemi në rang qarku, kemi mbledhur dhe Përmetin, Libohovën edhe Tepelenën, që të funksionojmë në tërë qarkun, ne ndërhyjmë me mjetet dhe me mënyrat bashkohore. Unë dëshiroj që këta të jenë se davim, po e dëshiroj, nuk kam, sa mundësi kam do të ndihmoj. Kjo është dëshira ime. Më kërkojnë ndihmë me gjithë që do t'ju jap. Ky aktivitet është pjesë e një serie trajnimesh që synojnë rritjen e kapaciteteve të ekipeve të kërkim shpëtimeve malore dhe forcimit të bashkëpunimit mes institucioneve lokale dhe strukturave të emergjencave civile për të siguruar ndërhyrje sa më të shpejta dhe profesionale në raste të emergjencave në zonat malore. Në pavionin e pediatrisë në Spitalin e Sarandës është vënë re një rënje e fluksit të vizitave dhe shtrimeve të fëmijëve pas ndryshimit të temperaturave dhe stinës. Aktualisht regjistrohen rreth 30 vizita në 24 orë dhe situata paraqitet me stabilizuar. Mjekët pediatër u bëjnë apel prindërve të tregojnë kujdes dhe të shmangin kontaktet e fëmijëve me të prekurit nga virozat.
Në pavionin e pediatrisë në Spitalin e Sarandës, me ndryshimin e temperaturave dhe kalimin e stinës, është vënë re një rënje e fluksit të vizitave dhe të shtrimeve të fëmijëve. Pas një periudhe me numër më të lartë të rastesh, situata paraqitet më e qetë krahasuar me javët e mëparshme. Sipas mjekëve pediatër të këtij spitali, gjendja aktuale është më e stabilizuar. Numri i vizitave gjatë 24 orëve ka rënë rreth 30 raste në ditë, kryesisht të lidhura me viroza të stinës dhe probleme të zakonshme tek fëmijët. Me hyrjen e marsit dhe me ndryshimin pak të temperaturave, është vënë re një rënje e fluksit të vizitave, po ashtu edhe të shtrimeve në pavion. Gjendja është më e stabilizuar, lam pas një sezon me goxha fluks ku ka predominuar influenca A, që litet një gjendje të zgjatur, të temperaturës, të debulesës, të mungesor reksit dhe me komplikacione, mbivendosje bakteriale, bronkopneumoni, pneumoni. Por gjendja duket sikur është më stabil tani dhe më e qetë. Numri i vizitave në 24 orë arrin aty te 30, 40 maksimumi, po 30 më tepër, sepse ka rënë si fluks. Megjithatë, mjekët u bëjnë apel prindërve që të tregojnë kujdes gjatë kësaj periudhe. Ata këshillojnë që fëmijët të shmangin kontaktet me bashkëmoshatarë që janë të prekur nga virozat, në mënyrë që të parandalohet përhapja e infeksioneve. Si çdo periudhë të kenë kujdes, higjiena e para, larja e duarve, hidratimi, ushqyerja sa më rregullt, kujdes kontaktet, nëse janë dhe në dieni, kontaktet fëmijë që janë me temperatura, me viroza, me shkallë të lartë infeksiozitetit, të shmangin këto kontakte. Mjekët theksojnë se edhe pse situata paraqitet më e qetë krahasuar me periudhat e mëparshme, kujdesi i prindërve mbetet thelbësor për shëndetin e fëmijëve. Zbatimi i këshillave të mjekëve dhe reagimi në kohë ndaj çdo shqetësimi ndihmon në parandalimin e përhapjes së virozave tek më të vegjëlit. Rrugët e amortizuara dhe mungesa e mirëmbajtjes krijojnë vështirësi për automjetet dhe aktivitetin ekonomik të banorëve të fshatit Çlirim në bashkinë e Finiqit. Banorët shprehin shqetësim për gjendjen e dobët të infrastrukturës dhe kërkojnë ndërhyrje të menjëhershme që autoritetet lokale të marrin masa për të përmirësuar kushtet e jetesës dhe të lehtësojnë aktivitetin e përditshëm në fshat. Në këtë fshat jetojnë 236 banorë. Çlirimi është fshati më heterogjen në bashkinë e Finiqit, për sa i përket përbërjes popullsisë, origjinës etnike dhe besimit fetar. Ky fakt nuk e ka lënë kundër bashkëjetesës dhe bashkëpunimit midis banorëve, por nga ana tjetër, shënon një numër të ulur të banorëve që janë larguar në emigracion, në krahasim me 57 fshatrat e tjerë të kësaj njësie vendore. 236 persona me banim të përhershëm në fshatin SMT përballen me disa probleme të infrastrukturës në fshatin e tyre. Gjithsesi, vazhdon jeta shoqërore, ekonomike, kulturore, por edhe aktivitete të ndryshme tregtare, por edhe shërbime që marrin jo vetëm banorët e fshatit, por gjithë banorët e bashkisë së Finiqit. Kryetari i fshatit zoti Ilia Kuçuq është një mësues në pension dhe është antar i minoritetit etnik grek. Ai shpreh për televizionin publik se infrastruktura në fshat ka nevojë të përmirësohet. Problemi kryesor i jonë është rruga qendrore. Është bërë projekti, është për drejtimin e kësaj rrugës, për rregullimin e kësaj rrugës, është bërë projekti për kanalizimin e ujëve të zeza dhe besoj se brenda vitit 2026 me fjalën e kryetarit të bashkisë do realizohet dhe do bëhet. Kjo do jetë një diçka shumë e mirë për gjithë fshatin, sa do ndihmojë dhe të gjitha njësitë private që janë mbi këtë rrugë, që do të ndihmojnë dhe ato se janë të gjitha që paguajnë taksa shtetërore dhe duhet të ndihmojnë patjetër. Banorët e parë që krijuan fshatin në fund të viteve 50 ishin vendas nga fshatat përreth, fill pas sarjes së Kënetës në fushën e Vurgut. Në fillim të viteve 90 u vendosën banorë të ardhur nga veriu i vendit, ndërsa pak vite më vonë u vendosën banorë të ardhur nga trevat të tjera nga rrethet e jugut. Aktualisht, fshati Çlirim ka 750 banorë të regjistruar. Në muajin e shenjtë Ramazanit, kryetari i tarikatit Halveti të Shqipërisë, Sheh Hysen Ali Hormova, shtroi një iftar duke përcjell mesazhin e paqes, tolerancës dhe solidaritetit mes besimtarëve.
Kryetari i Tarikatit Halvetit të Shqipërisë, Sheh Hysen Ali Ormova vijoi traditën e shtrimit të iftarit me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit, duke përcjell mesazhin që ky muaj të sjell paqe, besim dhe dashuri për njëri tjetrin. Të dashur vëllezër, mendova që në këtë muaj e shenjtë të Ramazanit të shtroj një iftar me prezencën tuaj. Nga përbërja jeni musliman, të krishterë, të moshuar, të ri, ka që agjerojnë, ka dhe që nuk agjerojnë, dhe qëllimi ky është për të dhënë disa mesazhe për gjithë Islamin. Islami është gjithë përfshirës, qëtë për gjithë racat, komët, gjuhët, ndyrat, edhe janë të pranueshme për gjithë. Muaji Ramazanit, i agjerimit, është një muaj që ofton shëndet, barësi, mirësi, edhe në kohët e lashta bëshin edhe shërimet të smundjeve të ndryshme të Ramazanit. Një nata më e shnuar e këtij Ramazanit është nata e Kadrit. Nata e Kadrit është nata më e shquar, sepse atë natë i ka lidhur për herë të parë profeti Muhammed alayhis salam, i ka zbritur Kurani. Edhe thuhet që kush agjeron natën e Kadrit është sa 1000 muaj. Tani çdo të thotë iftar. Iftar është një darkë përpara se të vijë akşami, bëhen darkë dhe çelet ose atë që ke spostuar në ngrënia e mëngjesit, që thon se hyr në ora 4:30 e mëngjesit, deri në këtë orë që ne thon 12-13 orë. Kjo zgjatje e kohës ka efekte fiziologjike dhe efekte shpirtërore. Bën pastrimin e trupit, bën pastrimin e gjakut, bën normalizimin e diabetit, bën pastrimin e gjithë organizmit, i bëhet pra një transplant gjithë organizmit. Po nga ana shpirtërore ka vlera shumë të larta. Të fisnikëron, të bën më të urtë, sepse ndalim, agjerim do të ndalim, jo vetëm të ushqimit, po të ndalosh gojën, të ndalosh veshin, syrin, për gjëra të gabuara, të mos meshve thashë theme, të mos përgojosh etj. Edhe të bën të urtë, të bën që edhe nëse të ngasmon njëri në muajin e Ramazanit, thua jam i agjerueshëm. Në iftar morën pjesë qytetarë nga të gjitha komunitetet vetare duke theksuar rëndësinë e tolerancës dhe bashkëjetesës në shoqëri. Ne jemi bitë të Zotit. Zoti është një. Të gjithë pastaj derivatet e tij janë parti politike të kohës. Kanë lindur rrethana të saktuar, janë respektuar nga njerëz të saktuar. Për shembull, 1.5 miliard janë të krishterët, 1.5 miliard janë dhe muslimanë. Do të thotë që të gjithë këta o janë të mirë o janë të keq. Ama janë bitë të Zotit të gjithë apo jo? Besojnë si shumë të larta të besimit musliman. Dhe ne faktikisht jemi rreth 3 dekada, më shumë se 3 dekada, jemi bashkëpunëtues në këto aktivitete të që organizon Shehu Ormova. Falenderoj Baba Shehu dhe qoftë i mirë dhe i lehtë për të gjithë ne që jemi këtu. Baba Shehu në çdo moment që kemi bërë, kemi qenë pjesëmarrës dhe na ka marrë kudo dhe kudo herë. Nuk ka për dallime musliman dhe ortodoks, po kemi qenë një të barabartë dhe në një vend të gjithë. Muaji i shenjtë i Ramazanit njihet si periudhë sakrificës, reflektimit shpirtëror, solidaritetit dhe përkushtimit ndaj besimit, duke betur një moment i rëndësishëm për bashkimin dhe frymën e përbashkët mes besimtarëve. Gjyshe etj. Kur jemi të prezantuar me çdo. Ishim në minutat editarit informativ në RTS Gjirokastra. Unë ju falenderoj për vëmendjen, ju uroj shikim të këndshëm të programeve tona në vijim. Bashkë mirupafshim.